vizituar nga një qytetar, apo kryesisht, pra me iniciativën e saj, për çështje që kanë interes apo sensibilitet publik. Në lidhje me rastin me të cilën u njohëm nga publikimet mediatike, po bëhen të gjitha vlerësimet e nevojshme ligjore për administrimin zyrtar të dokumentacionit, informacionit apo provave të nevojshme për shqyrtimin eventual administrativ të rastit, natyrisht për aq sa çështja në fjalë nuk hyn në jurisdiksionin penal. Siç në rastet e çdo shqyrtimi administrativ që ka kryer prej themelimit të saj në vitin 2008, siç e citova, zyra e komisionerit disponon dhe vendos vetëm mbi provë. Vendimarrja e komisionerit në çdo rast do të jetë publike dhe secili prej të interesuarve mund ta konsultojë atë në faqen tonë zyrtare www.idp.al. Më duhet të theksoj në emër të zyrës së komisionerit se institucioni ka administruar prej datës 1 janar të vitit 2021, pra të vitit aktual, vetëm 2 ankesa nga qytetarët që kanë si objekt thirrjet e pakërkuara, në rastin konkret telefonike, në kuadër të fushatës zgjedhore. Për të dy rastet po kryen procedurat përkatëse ligjore në kuadër të hetimit administrativ dhe sigurisht që edhe këto dy raste, siç ja u theksova, do të bëhen, pra vendimarrja është publike në çdo rast në faqen tonë zyrtare të internetit. Ju falenderoj të gjithëve.